Përshëndetje dhe mirë se erdhët të gjithë ju të shenjës së dashit. Uroj të jeni mirë. Do bëjmë leximin e radhës për ju, por kësaj radhe do I hapim pakës më ndryshe letrat se që bëjmë zakonisht. Pothuajse I thotë të kaluar mund të jetë dhe aktualja, kjo është aktualja. Shikoni, nga faqe e kupës, nga fillime, duke mu munduar për t'ja dalë në diçka, apo me dikë, mund të jetë dhe ajo, nga që kupa është dashuri, por shpatat janë dhe inteligjenca apo mendimet tona, ja ku është çelësi I çdo zgjidhje të dashur, por mund të jetë dhe puna apo në përgjithësi jeta. Do thotë keni filluar dhe asnjëherë sikur s'keni arritur ta mbaroni atë çfarë keni dashur, jo në plotni. Apo asnjëherë s'keni arritur të bëni atë çfarë vërtet jeni munduar. Do thotë diçka ka qenë gjithmonë përpara. Tani, kjo tregon dhe për periudhën e kaluar të dashur, që gjërat kanë ecur ngadalë, gjërat nuk kanë ecur ashtu siç keni dashur, gjërat kanë ndodhur rrugës, ta them pengesa apo bllokime të shumta që sikur dikush ju ka ndalë të mos arrini aty. Kjo është thjesht një energji dhe kur I flejmë apo vallëzojmë simbas energjisë që kemi, atëherë dhe I ndihmojmë asaj. Ndonjëherë nuk duhet apo të ecim me rrjedhën të dashur deshër, por të bëjmë diçka ndryshe, kundër rrymës, ta themi atë, për të arritur atë. Por çfarë është me rëndësi që ju dëshironi të jeni tradicional, të ngelini në atë si e dini, ta bëni më së miri, nga që shikoni kam hutin këtu, është herfant apo krye për shkopi, është shumë tradicionale, në mënyrën tradicionale, dhe po pret sikur ajo rrjedhë të ndihmojë të ecësh më shpejt. Por që po fillon fatmirësisht jo nga veprimet e juaja, por nga energjia që tash është e ngadaltë. Mund të jetë punë e re, mund të jetë lidhje e re, mund të jetë shtëpi e re, mund të jenë shumë gjëra të reja, por që tash jo fort nga veprimet e juaja, por sikur po ju shtrohen nga universi gjërat pak më, por ka qenë pritje e gjatë. Nëse s'kishit pritur, nëse kishit bërë kundër rrymës dhe jo të ecnin me gjërat siç e ju vinë në dorë, do arriheshin më shpejt të dashur deshër. Dhe ja ku është magjistari, këto përvoja, këto eksperienca që keni kaluar në të kaluarën, po ju bëjnë, apo ju kanë bërë më të mençur, më të aftë, më të butë, më të ashpër, varet prej personalitetit që të ndryshoni shumë gjëra, dhe kjo do jetë ajo fillimi I ndryshimit të juaj, por për mirë, siç thash, ndonjëherë dhe duhet ecur kundrejt rrymës të dashur. Absolutisht 8 të kupës, që do të thotë një largim nga diçka, unë siç e thash, dhe aty dhe këtu pasqyronte atë ndryshimin e juaj, diçka jeni duke dashur për të ndryshuar, periudhë gjatë ka qenë ajo që ju ka mbajtur, mund të them, peng me një farë mënyre, që mos të ecim, mos të bëjmë sikur, apo dhe dëshira ka munguar, vullneti ka munguar, dhe prandaj për të kundërvepruar sikur ju ka ndalur dikush nga pas. 2 të kupës është letër kogja e bukur që thotë ndoshta mund të ketë të bëj me dashuri që është shpirti binjak, që është dashuri e përsosur, dashuri hynore, po krijoj diçka vërtet që ja vlen të gjithë ta shijojnë, të paktën një herë në jetë. Por kjo nuk do të thotë vetëm dashuri, do të thotë për shumë gjëra tjera. Diçka që do ju flë në zemër, mund të jetë punë, mund të jetë të arriturat e juaja të dashur,
absolutisht të arriturat e juaja. Dhe kjo tregon për largimin e juaj nga diçka po më shumë më duket sikur nga një mendimi juaj, nga një mënyrë se si keni vepruar. Po largoheni nga diçka që nuk ju ka sjellur rezultate. Po largoheni nga diçka jo të zhgënjur, po pak të lodhur, absolutisht, e keni parë që kjo mënyrë ndërveprimi, si thash, pak tradicionale, nuk ju ka sjellur atë çfarë keni dashur, dhe e bukura e gjithë kësaj është që kur të largohemi, arrim apo nga diçka që nuk na shërben, marrim apo tërheqim diçka që është më shumë ne, apo ta them kështu, ta personalizoj, kjo është për mua, kështu mund të jetoj, në këtë mënyrë. Pra do të thotë një rrugtim që do hap rrugë për punë të re, dashuri të re, diçka të re absolutisht, dhe gjithaj rrugtimi juaj që keni patur deri sot që ka qenë i bllokuar, që ka qenë i stagnuar, shqetësues, stresues, ankth, gjëra të tipit të tillë, ju ka bërë që të mësoni, ta them unë, dhe ta ndryshoni qasjen. Nuk dua të pres më në këtë mënyrë, po do i marr gjërat në dorën time. Dhe kjo është ajo, po largohem nga çdo gjë që s'ka të bëj me mua, po që s'më prezanton mua si person. Do thot, nuk dua të duroj, nuk dua të toleroj kufizimet apo kufit e mi jam këtu, jo më tutje, nuk do lejoj gjëra të tilla, por që është një rrugtim i bukur, sado që ka qenë i vështirë, ne sa më gjatë që jetojmë, aq më shumë dhe ndryshojmë. Duhet të përshtatemi absolutisht rrethanave dhe kërkesave, por nevojave tona të dashur deshur.